Do të kemi, do të rrëfejmë një histori shumë të bukur dashurie. Ajo është një folse në radio, fillimisht kështu është shfaqur për publikun shqiptar si një spikere me një zë shumë potent, shumë të spikatur dhe shumë imponues. E kemi në foto ndërkohë, për para se ta prezantojmë, ju tashmë e njini sigurisht është një nga figurat më dashura, një prezantuese radiofonike shumë e zonja, por më pas edhe moderatore dhe këngëtare gjithashtu. Është Gerta Heta në foto që ju po shikoni. Por sigurisht ajo sot nuk do të vi vetëm, sepse personazhi tjetër i ftuar në studion tonë sot është një futbollist kroat. Ai erdhi në Shqipëri për të ndërtuar, për të vazhduar karrierën e tij, por jo vetëm. Ai erdhi në Shqipëri dhe duket se mbeti këtu, sepse gjeti dashurinë dhe familjen e tij. Është pikërisht Matko Djarmati, është ish futbollist i Kroacisë dhe prej 7 vitesh tashmë së bashku, martuar me Gerta Hetën dhe ka ndërtuar të dy pra një familje të bukur dhe të mrekullueshme. Për të rrëfyer historinë e tyre të dashurisë, ne i presim në studio. Gerta dhe Matko. Mirë se erdhët. Sa kënaqësi që të kam këtu. Mirë se erdhët, mirë se erdhët. E janë. Hera e parë, Gerta, që të takoj edhe me bashkëshorti, se gjithmonë jemi takuar vetëm. Edhe shumë kënaqësi që jeni, të të vjen një çift shumë i bukur një herë, që mund t'ia them dhe me siguri ta thon të gjithë kur ju takojmë për herë të parë. Sigurisht, sigurisht flet. Rudina Çëshëm. Po mirë, unë tani mund ta kor mua t'ju a them sepse jeni ju miqtë e mi sot, edhe kjo është një kompliment që nuk e bëj thjesht se do të bër komplimenti, por është një gjë që konstatohet. Sapo ju shikon, një çift që kombinoni shumë njëri tjetrin. Me çik kontrast kështu me ngjyrë. Kontrast me ngjyra. Ky është me si blu, po me si zezë. Edhe hynte biondët le të themi kurse ti hynte brunet apo jo. Keni 7 vite bashk? 7 vjet. Apo më shumë? 7 vjetë ke Shqipëri? 7 e gjusë, po. 7 e gjusë. Matë, ko me Shqipën njërë si është? Mjeftushme. Kupton mirë? Po, po, po. Flet rjetëshëm? Kohën e foljeve nuk e kam mirë. Se kam suar jo nga libra, dhe kam suar nga futboli, me qunat e sportit, dhe ato e flasin kohën, nështë ta matë, ko se ka... Flet slang, flet gjuën e rrugës, flet dialekt në gjanë si... Si verjor, kur flet? Oh, po pse, pse si verjor? Flet gegni, ka luajtur më shumë në skuadra verjore, apo jo? Ma jo, jo, nuk e di. Është, po, nuk kam aksent slav edhe. Ndoshta ai kur afrohet më shumë. Po, është më shumë është aksent slav edhe nuk ka shans do të ngjaj me toskërishtën tonë. Kështu që atëherë të ka takuar ty me siguri të mësosh më mirë kroatishtën i bie. Ja, neve kemi folur anglisht, ne vazhdojmë flasim, edhe tani që Matko flet shqip, e flet shumë mirë shqipen, e flet rjetëshëm, si që thash vetëm kohën e foljes nuk e ka në rregull. Flasim gjysë anglisht, gjysë shqip tani, si të na vijë më mbar. Po në fillim flisim. Po ti s'ke tentuar të mësosh kroatisht fare? Më duket shumë e vështirë atë. Nuk kam mësoj dot. Kam mësuar, do të thon sa gjë. Po jemi tu në Shqipëri, flasim se Gerta kupton kroatisht, por nuk nuk shprehem. Po. Edhe ku nuk dua ndonjëherë të kupton çfarë flasim ne dy, flasim kroatisht. Më vin fjalët kur dua të bëj ndonjë koment për diçka që s'dua të kuptoj. Ëh. E them 2-3 fjalë në kroatisht. Hedh ndonjë thumë, hedh ndonjë thumë në kroatisht, e përdor kroatisht për të hedhur thumët. Por që mbetet gjithmonë mes tyre për ta mos e kuptuar askush tjetër. Ktu jemi në fotot tuaja, që shohim fotot e çiftit ton. Ju keni 7 vite që jeni njohur, po martuar sa keni bashk? Po ne mbas një viti u martuam. Shumë shpejt. Edhe Luna bën 6 vjet tani, kështu që po. Kemi bashkëtuar shumë shpejt. Si jeni njohur Matko? Ku ka qenë ai momenti? Momenti i parë kur jeni parë për herë të parë, mbani mend? Po, në një klub këtu në Tiranë. Matko luante me një mikun tonë përbashkë. Klub sportiv apo klub bar? Po, po, jo, jo, klub bar. Ah, bar. Po, luaj edhe me klubin e Skënderbeut. Po. Aso kohë. Unë kam lozë në Korçë dhe një vikend kam artu në Tiranë, pas neshës kanë rinë në Tiranë edhe këtu kemi... Tu jemi njërë pëse në klatë. Pas 3 muj unë kanë firmos për Krujen edhe... Filloj të luante këtu në Tiranë, do më thënë... Vërtet luante për Krujën, po stërvitin e bënin këtu në Tiranë. Edhe duke ardhur këtu në Tiranë, u filluan të njihen. Si ndodhi në bar atë? Ishte mbrëmje, ishte paradisë, ishte bazita. Jo, kishim një të njohur për bashkët. Edhe u prezantuam, edhe spati ndonjë gjë atë herë. Një herë tjetër jemi takuar krejt rastësisht në një restorant, un po drekoja me një shoqe. Matko vjen dhe na saluton, unë salutova as dikush e njoh, s'mu kujtonte fare se ku e kisha njohur. Në fund fare na sillin edhe nga një birr.
Matë ko gjithashtu po drekonte në të njëjtin restorant, na vjen bira, kur më flet, kur i them faleminderit dhe më kthen përgjigje në anglisht, aty u kujtova unë ku e kisha takuar. Dhe ne pastaj kishim një fest në radion ku unë punoja, e ftova aty, erdhi në fest Matko, erdhi edhe në një fest tjetër, e kështu pastaj dolëm në një darkë bashkë, mbas 2-3 njohjesh, domethënë 2-3 takime. Ishte takimi i parë juaj si çift. Si çift në një restorant në Durrës. Ku filloi historia juaj? Për një vit jeni martuar, shumë shpejt vendimi për të martuar, pati një propozim klasik mes jush? Jo. Propozim, dikush e ka thënë i parë do martohemi apo jo? Kush e ka thënë i parë? Jo, si, ti tregoja. Erdhi me surprizën që unë isha shtatzën. Edhe do të thonë ndodhi më herët kjo gjëja pastaj. Ndodhi shtatzënia. Dhe Matko u çudit, ne bashketonim, Matko u çudit, po edhe e mirëpriti shumë, u gëzua shumë nga lajmi. Pastaj i bëm dhe surprizë prindërve të Matkos. Ne kemi ardhur në një moshë ku po, ishim në një moshë gati për këto gjëra. Për të vendosur për diçka të tillë. Po ti Matko e kishe menduar që në Shqipëri mund të gjeje dashurinë e jetës tënde dhe të vendosesh këtu përfundimisht? Nuk, unë para ku erdha në Shqipëri, më erdha me shumë skepticizëm, edhe ku erdha herë parë. Edhe nuk mendova do një ditë do jetoj tu, por edhe sot jetojmë tu, por nesër prapë ne lëvizim shumë, edhe për momentin jemi vendosur në Shqipëri. Mirë, ama keni pasur një dasëm, një ceremoni dasme të bukur, të cilën keni pasur dy dasme, Rudina, një dasëm e bëm kur unë isha 5 muaj e 7 zën, me fisin ti, me familje, kjo është nga momente nga bashkia. Pastaj është ceremonia martesore, që u bë shumicën e kohës ishim me familjen time, me shoqërinë time, por erdhi dhe një delegacion nga Kroacia, më të afërtit e Matkos. Ja, këtu e veshur me kostum popullor. Doja t'ja bëja gjyshërve një veshje me kostum popullor. Ti, nga jemi origjinë, ishte një shqiptarëmesme. Tirancë pura, nga të dy anët. Më pas, kur goca ishte një vjeç e gjysëm, Luna ishte një vjeç e gjysëm, neve bëm një dasëm tjetër në Kroaci për pjesën e fisit kroaj. Gjysëm tjetër. Ja, kjo është nga Kroacia, po, në bregdetin e Rijekës. Edhe ishte dhe goca e vogël, që qau gjithë kohës atë ditë, me gjitha të shqyqyr që kisha ndim, quam gocën në hotel, fjeti ajo dhe filluam kërcujem ne, u liruam pastaj. Bukur, ndërko, Luna këtu ka qenë një vjeç e gjysëm. Ishte, në dhe në, ma drego pak të përjetime se si është të martosh kure ke vajzën me vete. Ishte shumë e lotë. Se ju keni provuar të dyja, besoj. Nëse ke ndërmon të abësh, Rudina, nuk të asigjeroj, ishte shumë stres. Me fëmijën e vogël në dorë, ishte e lotëshme. Do koordinosh fotografin, lullet, darkën. Në Tiranë ishte më mirë dasma. Mo qëtë, mo në Kroaci edhe me Lunën, edhe koordinosh të 20 veta që kanë ardhë nga Shqipëria, ishte shumë i losë. Për mu një ditë shumë stresus edhe. Duket si kur dasma kur bëhet për të tjerët, tërbojnë ata 100 tjerët dhe ata që martohen. Për ata bëhet, vërtet, kështu është. Me gjitha të janë emocione shumë bukra, unë po shikoja fotot një ditë dhe vërtet, knaqesh kur i rikthehesh atyre momenteve, se janë qasët bukur atjetës, nuk harrohen. Ju aktualisht keni dy vajza, keni Lunën e cila është bën 6 vjeç, ti do me thëni bje 5 vjeç e gjysëm, paka shumë tani, keni edhe Matea që është 1 vjeç, apo jo. Një familje shumë e bukur, një familje me dy vajza, po e them edhe për juve, se kush më vjen këtu dhe ka dy vajza, e themi gjithmonë, sepse është një studim. Është një studim që thotë, familjet, nëse bëhet një renditje e familjeve më të lumtura, kush ka fëmi pa diskutim, edhe jo vetëm ata, po gjithësësi fëmijët janë lumëturi dhe janë bekim, absolutisht duhet të thënë. Mes familjeve që kanë fëmi, familjet e para që mbajnë vëndin e parë, le themi, si familjet më të lumëtura, familjet që kanë dy vajza. Më pas vinë ato dy vajza dhe një djalë, një vajzë dhe një djalë, më pas dy vajza dhe një djalë, që si ishe një studim, nuk e disë sa i vërtet është, po gjithësësi është një moment i bukur për të ndarë këtu me juve, sepse ju takon. Prap gozë dhe doja. Prap vajzë dhe doja. Të përqinë vajzë të shumë. Të vushin shpirtin. Janë të mreku dhe shumë. Dhe por si është një drekë e ditës të djelë në familjen tuaj? Ne kemi përgatitur një material, i kemi gjuar, kemi shkuar me kamerën tonë në familjen e këti qifti kaq të bukur që kemi sot në studio dhe le të shohim se çfarë ndodha atje. Ndjekim. You never going out of
Sot është një ditë me shi, kështu që në familjen tonë gatuhet në shtëpi, qëndrohet në shtëpi. Me kalamajt. Në familje kemi matkën që na merret me gatimin. Më ka ishur një bartë madhe. Apo jo, zemra? Dhe po bën një pul me patate dhe me karrota. Ndërkohë që unë merrem me organizimin e shtëpisë, me dy kalamaj nuk është e lehtë fare, po fare. Filova gatimit pse si futbolist ka 15 vjet që jeton jashtë dhe që jeton vetë. Edhe me mërzit gjithmonë të shkoj një restorant edhe filova gatimit vetë. Edhe kam pasion, por nuk kam pasion pastrimi pas gatimit edhe to lejnë gerdës. Fakt pastrimi nuk është të nëjë shefi matë, po kur të zë rotabishtin, kjo punë është. Shqyqy që kemi lavastovili në mara punë. Ndërkohë, me supën e voglës, merem plotësisht vetë, sepse duat sigurohem që ja kam bërë gjitha ashtu si që duat, me lëngmishi, me thjerëza, sepse luftojmë anemin, me të gjitha perimet e mundshme. Qështja është që kur jem e fëmijë të vogël, nuk mund të ulesh të hash si njerëzit. Mund të hash si njerëzit në tavolinë, mund të hash një lugë atje edhe një lugë këtu. Ja, e kapi goca futi gjithë dorën në gjellë, etjerë. Tani kjo është një drekë modeste si gjitha drekat në shtëpitë shqiptare. Në fakt, patate me pulë në kanë ngelur që nga koha e monizmit. Ishte ushimi kryesori ditë dhe djela që në mblidhte në shtëpit. Pula është ushimi imi preferuar, edhe babi e gatuan shumë mirë. Kur gatuan bashorti është edhe më mirë dreka. Është shumë shënduart me qera fjala, zemra. Ti e bo shqiptar fare. A, sa bukur, një moment që dashuri e gjitha, gjithka. Kur ke fëmin mirë, e ke shpirtin plot, mendoj. Tjerat janë të gjitha sekundare. Kështë që e ke shpirtin plot me dashuri, edhe kjo është jam e bukur, mendoj. Si ka ndryshuar jetën tuaj momenti, parë kur jeni bërë prinder, kur ka lindur Luna? A, ka ndryshuar. Ua. 100%. Ne ishim një qifti shumë i qetë që rrinë në shpi, pa shofën televizor edhe pas asë një obligim. Ta shi është komplet 360 gradë. Ndryshim. Edhe ndryshim. Kemi edhe shumë dim nga tezja Gertës edhe nga mami edhe babi Gertës, por prapë... Të ndryshon jeta me dy fëmijë. Ndryshon. Të ndryshon shumë. Do me thënë, me një të ndryshon e goxha, po me dy është edhe më shumë. Do me thënë, vetja, koha për vetën është... Minimale. Inexistente, gati. Inexistente, po thua se existon. Thotë mos kesh ndjenjë. Ne e pa me dhe Matean. Matea ishte si dritë vogël e qeshur, një fëmijë shumë i qeshur. Matea, konsideros që ka lindur... Luftëtare vërtet, apo jo? Konsideros që ka lindur 3 muaj para, ajo është tani, faleminderit Zotë, shumë mirë. Me problemet vogla, ndoshta ndonjë anemie vogël, po gjëra që kalojnë. Me reagimet ajo është shumë mirë, me motorikën na duket shumë mirë. Faleminderit Zot, është mirë aty ku është. Ajo ja doli mban, por si ka qenë momenti në Fagert? Ti në fakt edhe ke folur, edhe ke pasur raste të tjera që ke folur për këtë moment, por duhet të ketë shumë vështirë, kam përshtypjen. Ua. Kur ti prisi ishe bërgati për të pritur... Ti ta një e mami vetë dhe kupton se sa shqetsohesh për një temperaturë fëmija. E jo më të komunikojnë që e humbe një, që është fundi botës. Edhe pastaj të përbalesh për realitetin, a do qëndrojnë i jetë fëmija tjetër. Edhe shumë e vështirë dhe kjo. Me shumë shpres, unë tip që ledzoja gjithkos, jo po kjo së mundje, jo kjo gjë, unë kam ledzuar shumë, vazhdoj ledzoja akoma. Në atë periudës, kur kam qënë 2 muaj në spital, që vajza ishte në inkubator, unë ndërpreva ledzimet. Aty unë isha totalisht
me shpresën e Zot. Aty unë presja mrekullin, ishte gjithçka në dorën e gocës edhe të Zotit. S'kisha, unë nuk kisha asgjë në çfarë të bëja në atë moment. E vetëmja gjë që bëja me shumë dashuri ishte kanguri, është procesi që i vendosin mamit këtu ke gjokë si fëmijën, bebin e vogël, sepse unë aty shpresoja që do e ndimoja gocën. Edhe jetoja për këto momentet e kangurit që e bënim dy herë në ditë. Kaq mund bëja, të gjeja forcat, të mblidhja veten, mos demoralizohesha dhe të sillja pozitivitet duke shpresuar që këtë pozitivitet do t'ja transmetoja gocës. Edhe faleminderit Zot, ajo është mirë aty ku është. Unë shpresoj që motra tjetër t'i ketë të jetë ëngjëll i mbrojtës. Kështu e kam krijuar një ide që vajza tjetër është ëngjëll i mbrojtës i Mateas. Është kaq shumë përshtatshme. Është një histori në fakt sigurisht e vështirë, absolutisht, nuk ka fjalë, nuk di sa komentosh, por nga ana tjetër më vjen përshtypje dhe më vjen mirë që ti flet hapur për këtë, tregon me detaje, edhe momentet e vështira, edhe problemet që ke pasur, ndërkohë që ne jetojmë, vazhdojmë ende jetojmë në një mentalitet i cili duket sikur na është zhbrëncuar aq shumë sa e kemi shumë vështirë të flasim për problemet tona. Për të thënë diçka që nuk na shkon mbar, munduhemi të japim gjithmonë ato pamje sikur gjërat shkojnë mirë, jemi të lumtur, gjithçka shkon perfekt. Gënjej sepse askush sigurisht nuk është i lumtur. Kjo është jeta. Kjo është jeta dhe ka nga gjitha. Unë duhet të pranoj që ndoshta kjo personaliteti im që unë i flas gjërat më ka ndihmuar ta kaloj çik më që nuk e kaloj kurrë, se dhimbja është këtu të tek shpirti dhe unë e di çfarë ndodh me mua. Por njeriu duhet mësoj të flasë dhe të tregoj gjërat. Më ka bërë ndoshta mirë fakti unë për një vit nuk i shkova vajzës në tek barri. Nuk gjeja forcën. Ti ke bërë një ceremoni, tamam? Nuk kemi bërë ceremoni, sepse unë isha në spital në atë kohë kur ata e varrosën, po nuk i shkova dot. Dhe mbas një viti unë e gjeta forcën të shkoja. Qaja çdo ditë, kupto, por nuk gjeja forcën të shkoja. Kur kam shkuar atje, kam qarë me dënes, kam qarë e jam zbrazur. Mbas asaj, si kur më kaloj një qika e gjëndja depresive. Se kisha një vit që qaja çdo ditë. Po mbas asaj, thuar kam më të rralluar të qarat. Po njeriu duhet gjej forcat për unë duhet gjej forcën për dy vajzat e tjera, duhet të jem pozitive, t'ia transmetoj dhe atyre pozitivitetin, e forcën, e dashurinë. Kështu që jeta vazhdon ka për të gjithë. Dhimbja e nënës ngelet aty. Kjo është e sigurt. Shumë veta thonë ke ndryshuar Gerta, po ndryshon, njeriu gjatë jetës ndryshon. Thonë që shpirti nuk ndryshon, po situatat ndodhi në jetë të ndryshojnë, ndodhi që na ndodhin na ndryshojnë. Kështu që unë ndjej ka ndryshuar, nuk jam ajo Gerta energjike. Po, kur e dëgjoj muzikën prap, më pëlqen muzika, ndjej ritmin kërcej, kështu po. Po, Matko është lidhur shumë me dy vajzat se baballarët çmonden për vajzat, apo jo? Po, po, vërtet. Edhe ku ishte Gerta në hospital, këto 55 ditë ishte në hospital. Edhe unë me Luna çdo ditë ishim bashkë, çdo ditë, gjithë ditën bashkë. Edhe kemi krijuar një lidhje shumë fort. Me Matean po e krijon tani. Po edhe me Matean tani. edhe lafe par Matea se ishte tata, që është kroatisht babi. Kroatisht i thonë babi tata. Ah, babi. Po, je duke mësuar vajzave kroatisht të pakton? Pa. I flet? Kupton, Luna kupton gjithë, por... Preferon të kthej përgjigjen në Shqip. Në Shqip, e ka më të letë, sigurisht, është e vërtet. Mirë, ne do të cilëm një video shumë simpatike, në fakt, një video e juaje, që keni realizuar juve vetë, edhe unë një falenderoj që keni pranuar të ndani me ne. Është një video ku është e gjithë familja, jeni me Luna, në fakt, jo, me Luna në makinë, duke kënduar, apo jo? Kemi dhe Matea në atë, pa. Është dhe Matea, pra gjithë familja në makinë duke kënduar. Le ta shohim, le ta shohim këtë video të bukur. Ja, ja të këtë. Ja, ja, që si bëna? Around the world, girls. Shumë bukur. U thoni shpesh, u thoni shpesh me familjen tuaj? Po, tani që është rritur në qik Matea, edhe fillojmë, do fillojmë të u thtojmë i qik më shpesh. Është rruga parë për Matea.
A, kjo ka qenë në ushtimi parë, Mateas, pa shkuam në Shkodër. Shkodër. Në Shkodër. Anim një drejt në Shkodër. Dhe, po nuk rrinë në një vënd, nuk rrinë se Gjolina, dhe po të po tashohesh aty e kam në dorë, Matean. Duhet ulem dhe unë mbrapa, tre veta në aty mbrapa, se Gjolino këtu, se Gjolino këtu, në mes. Po, nëse ju dalon një policë në rrugë, si a shpjegon? Qa shpjegimi duhet a vendos direkt, duhet vendos direkt, se nuk ka shumë. E di sepse kam kaluar edhe këto momente. Po nuk rrin, po. Po, nuk i pëlqen shumë se Gjolino jam. Po për ushqimin si a bën kur lëviz tani, se është besoj faza që ajo ka filluar të adaptohet në ushqimin e të rriturve, po që është pjetë momenti vështirë, sa të arri dhe aty që të përshtatë. Po, tani është periudhë shumë e vështirë, tani është cirk duhet të bëjmë që të hajmë ateja. Duhet të ndezim televizorin e pranoj, nuk lejohet, por unë pa kukullat, pa Baby TV, nuk mundem t'ja japë ushqimin. Po su tu me ushqim, aty me kukulla, nuk mundem t'ja japë ushqimin. Ke filluar t'i ndryshosh menun? Tani ja pak nga ushqimet tona. Jo, si kam filluar ta mam, vazhdojnë me supën e vetë, Matea. Po, ja sot për shumë lidhash pak oriz, pull, mishin e hajë. Ja, ka filluar, në shëngritur në këmbë ecën. Është si e mbëllësirë, si e mbëllësirë, zemra Robin. Kargalecë e vogël është, po nëse Allah është mirë. Pak që me jetë edhe me fatë pa diskutim, ajo duket shumë mirë edhe duket që ka kaluar atë momentin në vështirë, ka qenë një luftarake edhe një fitimtare, le themi, duket që ka dhënë një provë shumë të fortë, që në fillim të jetës së saj, apo jo, e ka kaluar me shumë sukses. Mirë, çfarë duke ndodhur aktualisht me projektet tuaja artistike? Ti Gerta je drejtore në webin InTV. Webi tani është fjala fundit. Ti tash më duhet të kthyer në gazetare le të themi me këngën, me prezantimin, është kuptuar tërësisht. I kam lënë në njan, s'kam gjetur edhe një material të mirë që më është ofruar për këngën. Me radion do doja ti kthehesha, them të drejtë, më pëlqen radio. Më ka marr malli për radio, ne kam dashuri par. Po dhe këngën do ta bëja nëse do gjeja një material. Po tani nuk është momenti, jam shumë e mirëngarkuar. Matë këmë thotë, po të duash të ndimën e ke, neve të gjëndemi dhe mund të rikthehesh. Po unë kur ta shovë vetën gati, mendoj që Matea është akoma e vogël. Ndo shta të bëjt dhe Matea 2 vjeqë dhe ndo shta i rikthehesh. E do t'jesh pak më e lirë. Matë ko aktualisht, cilat jam projekte dhe tua, t'jesh këputur nga fusha e futbolit. Po, është në pension si futbolist. Pension, edhe asë një nuk mi beson, pëse duke t'jam quniri. Por kam baru licencën A, të shi kam edhe një vit në FSHF është UEFA Pro, leveli më i lartë për një trenier futbolit, edhe në verë do filoj edhe të shkollën, edhe qadru është një vit, edhe pastaj të shi të 7 muaj që kam lanë futboli edhe nuk me mori mali shumë. Nuk të mungon shumë. Asë nuk shok në televizor futbol. A shumë është i lodhër me ndërisht. 20 vit karierës si profesionist, por të shi, ka jam në një periodë pauzët, baroj shkollën edhe pastore. Pauzë totale. Edhe të vendosë. Lozë me qunat kalqetë. Mirë shumë. Por që do me thënë, piksionimi jutë është që të bëhesh trajnerë, apo jo, në tardën. Pa, një ditë. Kështë shikon vetën. Një ditë, po. Një ditë, po. Mirë. Gerta, ti shqiptare, a i kroatë. Sa e letë është? Janë dy kultura të ndryshme, dy histori, dy tradita të ndryshme. Ka qenë letë apo e vështirë? Ju ka tërhequr më shumë këgjë, apo ju ka kryuar ndoshta në një konflikt të vogël në qift, ose vështirësi, le themi? Fakti që kjo është i huaj, Balkanas është, nuk është se kemi shumë diferenca në mentalitet. Kjo vjen nga një familje që është shumë ngjashme me timen, me nivele, janë njërës shumë të mirë, më kanë mirë pritur shumë, janë shumë akomodus, më ndimojnë shumë sa munden, mami matë kësë vjen 3 herë në vitë, tu vetëm për të në ndimuar, vetëm për të ndenjë me gocat edhe për që të në gjëndet. Edhe kjo ushimi e kemi gjetur veten, matë kokatë në natyrën, qikë si Gjerman, shu është i qetë, nuk është fishek zjarë si neve, gjak në zetë. Kështu që ka një balans, jemi mirë, nuk është ndaloj diferenca me nacionalitetin tonë. Vetën ku kemi një lafe me njërin tjetëri, vetëm me kalamaj. Vetëm për kalamaj. Vetëm për fëmijës. Se a bëret i këshu, jo për jeshtë shumë i relaksuar, vaja, ty u vra, ty. Shumë frikacak, unë jam pak më... Më i relaksuar, Natka, më i qetë. Dhe në përfundim, sekreti një mardhene të lumëtur, si me ndonë ju? Me ka që vite përvoj që kemi ju në një mardhene në qift? Jo, shumë, nuk është ka shumë. Unë mendoj,
që sekreti jo, është... Që nuk kemi shumë, mendoj, o mi pikësh për këto 7 vite. Se... Unë mendoj që sekreti një marrëdhënie në balancë dhe në paqe është mos përpiqesh ta ndryshosh tjetrin. Ta pranosh atë për atë që është. Dhe kjo është, ta pranosh dhe ta duash dhe ta respektosh për atë që është. Mos e ndryshosh. Edhe mas të besojnë, po, të të mendojnë. Vërtet. I vjen shumë për shtatë, ka për shqipen. Edhe një besim me së njërin tjetëri. Besim, një besim. Një besimi të kënjëri tjetëri. Se kur unë betë me besimi, pas taj fillojnë të gjitha, fillojnë gjelozia. Se unë sot e di se ndo një gjo me mu, unë e di kam Gertën si një... Shok. Jo shok, si një... Si një person kush gjithmonë do... Mund të mbështetesh. Mund të mbështetesh. Po, se kam edhe ditët vështira edhe letë. Se për mu nuk është kaq... Unë jam vitet tu, por nuk është letë do jetosh në një shtet... Të huaj. Sigurisht. Huaj. Që që Gerta... Edhe... Unë përpishem t'jem support, përpishem mos e ndryshoj, edhe kështu. E ke plëcuar, e ke plëcuar në gjithë shka, apo jo? Jo thjesht bashkëshortja sot, apo e dashura, grue, apo mi gjitha shoqja. Shoqja jetës. Ato dua që t'jem shoqja, t'jem shoqja. Absolutisht. Unë ju falenderoj shumë që ishte këtu. Alimderit, ishte biset shumë e këndshme, vajza do mi puthësh fort, të dyja. Edhe je gjithmonë e ftuar në studion time, ndoshta kur t'kesh projekte të reja, nuk e di çfarë do t'kesh, po gjithsesi, edhe si thjesht si gazetare, ti tashmë është një profesion që e njeh mirë dhe një nga gazetaret më të mira që ne kemi. Faleminderit edhe urime për familjen tuaj të mrekullueshme. Faleminderit. Një pjesë së cilës se ndat sot me ne në bisedën tonë. Faleminderit. Ne kemi publicitet, kemi shpejt. Faleminderit.